Eduard Gjezoj, dyshuari kryesor i vrasjes së Arben Beqirajt, pronari një lokali në Vlorë, është vënë në pranga nga policia e Durrësit. Ngjarja u shënua pas ditën e 4 gushtit në zonën e plazhit të vjetër pas një konflikti për një kal. Beqiraj mori 6 plumba në trup dhe ndroi jetë disa orë pas ngjarjes, ndërsa Egert Beqiraj dhe Nesim Hodaj mbetën të plagosur. Gjezoj ishte identifikuar si autori dyshuar më një herë pas vrasjes, por ai vijonte të sfidonte autoritetin e shtetit duke lëvizur ilir. 34 vjeçari është identifikuar teksa lëviste në qytetin e Durrësit. Blut kanë tentuar ta ndalojnë, por Gjezoj jo vetëm që nuk i është bindur urdhrit, por ka rrezikuar jetën e policëve që tentuan ta vënë në pranga. Aksioni më tej ka vijuar me një ndjekje si nëpër filma dhe i shumë kërkuari është arritur të bllokohet në zonën e Shkozetit. Gjatë kontrollit në makinë, 34 vjeçarit u gjetën dy karta identiteti të falsifikuara, ku në njërën fotografia ishte e vetë Eduard Gjezos. Po ashtu policia thotë se ai ishte nën efektin e lëndëve narkotike kur u vu në pranga. Policia bën me dije gjithashtu se 34 vjeçari është person me precedent të theksuar kriminal në fushën e krimeve ndaj personit dhe armbajtjes pa leje. Sipas dosjes hetimore, konflikti nisi për shkak të një personi që po kaloronte përmes zonës së plazhit që administrohej nga Arben Beqiraj. Ky i fundit u konfliktua me personin i cili disa orë më pas u rikthye aty me Eduard Gjezon, Ariel Kingjin, Çelik dhe Geno Lenan. Debati mes burrave përshkallëzoi në përdorimin e armës së zjarrit dhe me bilanc një të vdekur dhe dy të plagosur.